Alianca për mbrojtjen e teatrit padit i sot në prokurorinë e Tiranës për shpërdorim detyre dhe falsifikim dokumentash tre inxhinierë të Institutit të Ndërtimit sepse sipas saj bashkuar fare në objekt dhe bazuar në një dokument të dy viteve më parë kanë propozuar Bashkisë së Tiranës shembjen e teatrit kombëtar. Këshilli bashkiak vendosi dje për shembjen e teatrit kombëtar pasi miratoi një akt ekspertizë të Institutit të Ndërtimeve të vitit 2018 dhe një raport të para disa ditëve. Por Alianca për mbrojtjen e teatrit paditi inxhinierët se kanë dhënë fakte të re me bashkisë në raportin e tyre, të hartuar pa dalë fare nga zyra duke mos shkuar në objekt. Dhe neve i bëjmë këtë rekordori, se të realë që sigurisht e kemi bëna të audimit, që ta hetoj në tërësi dosje e datë në kompar, pasi ku Institutin Ndërtimit ka qenë ai një smutari, i gjithë kësaj që në pas doli një aferë e madhe kolektive. Alianca deklaroi se raporti që miratoi Këshilli Bashkiak është një dokument i paligjshëm bazuar në të pavërtetën, ndaj kërkoi prokurorisë të hetojë mbi skelet ligjore të inxhinierëve që shtyn edhe pushtetin vendor drejt një vendimi të paligjshëm. Më duket një marrëzie e zakonshme çdo përpjekje për të prishur teatrin pa shteruar rrugën e plotë kushtetuese edhe ligjore të kësaj çështje, e cila ka marrë dimension të qartë ndërkombëtare dhe evropian. Teatri kombëtar u kthye sërish në qendër të vëmendjes këtë javë, pasi qeveria vendosi të kalojë trualin nga Ministria e Kulturës në pronësitë Bashkisë Tiranës dhe kjo e fundit vendosi shpejt për shembjen e tij. Drejtuesit e qeverisë dhe të bashkisë deklarojnë se në trualin e teatrit kombëtar është projektuar të ngrihet një teatër i ri. Për Zërin e Amerikës, Ilirjana Golli, Tiranë.